të nderuar, përshëndetje. Në përmjet dy intervistave sonte do tentojmë të japim pak më shumë kontekst për dy tema. E para është plotësisht ditore, ka të bëjmë me fillimin e punës kuvendit Kosovës, kthehet në sesionin vjeshtor kuvendi, pasi janë konstatuar qindra mungesa dhe këvit, dhe pasi është konstatuar që jemi ka flasim për një kuvend pasiv edhe në raport me atë të vitit e kaluar. Njëkohësisht jemi ka flasim për një kuvend nga i cili ka pas shumë premtime dhe deri më tani ka pak realizime, pjesërisht për shkak se një pjesë e ligjeve edhe reformave ambicioze të qeverisë janë procesuar në kuvend, kur janë miratu, ka ndalë që janë kundër kushtetuese, si tila kanë prodhu zero i pakt në teren, pjesërisht për shkak se në munges të konsenzusin në nërmjet pozitës dhe opozitës, një pjesë e madhe e legislaturës së rëndësishme nuk ka kaluar. Në anën tjetër, ajo që e dim është që ky kuvend do tjeti pari që nga shpallja pavarësisë, kjo legislaturë, që do ta ketë një përfundim të rregullt. Vazhdimisht kemi pasur zgjedhje të parakoshme, tashmë dje do të kemi zgjedhje të rregullta dhe jemi ka flasim për një legislaturë që sot e ka fillu sesionin e saj vjeshtor të fundit dhe diku ka fundi i vitit, me që një janar fillon fushata zgjedhore dhe do t'i përfundoj aktivitetet. Tema e dytë me shka meremi ka të bëj me 2-3 lajme të kove të fundit, në një intervist me ministrin e mbrojtjes do të tentojnë flasim për ardhjën e gjevëllimve, për disa prej kërcnimeve potenciale në raport me Kosovën, dhe kuptohet, jemi ka flasim për diçka të re që ministri e paralajmëroj për kthimin e konceptit të mbrojtjes gjithë populore, apo diçka që e ka veçemnin ndryshe, që unë mbrojtje gjithë përfshirëse, dhe nëse ka ndryshim substancial, do të marrën vesh sonte. Njëkohësisht jemi ka afrohemi vjetorit të sulmit në Banjsk, një prej ngjarjeve që e ka definu politikën dhe sigurinë në Ballkanin Perëndimor viteve të fundit, dhe një prej ngjarjeve që duke u afru një vjetori është pak më e qartë edhe për shkak të publikimit të akt akuzës nga ana e prokurorisë. Këto dy tema i trajtojmë me mysafirin në studio, minutat e parë i kom për vetin. Nëse do një dini sakt që që kemi punë, dhe pse i kemi kështu, vetë shikojeni kuvendin, mesatare në përfaqësimit popullit në institucione. Sot ka fillu sesioni vjeshtori kuvendit, pika në rendite kanë qenë 29. Ligjet miratuara, 0. Zilç, nada, 0. Sëfër. Deputetet e zgjedhur të këti populli ishin në sol veç para dite, kurse pas pauzës u shpërndan edhe seansa nuk vazhdoj, sepse pati munges të kuorumit. Pra, nëse dikush ka pritë që në muajt e fundit deputetët do të jenë më aktiv në kuvend, do të tentojnë që të kalojnë ligjet, punojnë komisione me qëllim të përmirësimit të demokracisë në vend, gabim e keni. Lajmi në vete është që kryetari i kuvendit të mungojë në pjesën më të madhe të seancës, edhe atë e udhëhoq që Saranda Bogujevci. Kur mungon kryetari i kuvendit, ka një arsye të madhe që aty të vinë kryeministri e ministrat, po edhe kur vinë ministrat, çet tretmani. Edhe ndaj pyetjes së gjithësisht ndaj komentit të deputetit Nisem Berisha. Donia Hajiu, të lutem, ai është vetëm pyetjes të përgjigjes. Nuk është në rregull që në kuvendin e Kosovës Hajiu nuk keni të drejtë të komentoni. Deputeti Nisem Berisha, Donia Hajiu, të lutem, nuk keni të drejtë të komentoni. Unë kam edhe letrën që ai e ka dërguar, regjia, ju lutem ja ndaloni fjalën. Prandaj unë nuk kam faj që deputetët e opozitës i bien pishman. Regjia, fakt, sa e përbuz ky kabinet qeveritar këtë përbërje të kuvendit, mas mirë ilustrohet me këtë bukuri prej deklarimit parlamentar. Me që ka kaluar shumë kohë dhe kemi pas ignorancë totale nga qeveria dhe ministrat, përkat i tërheqi gjitha pyetjet që i kom parashtruar. Simpatik është fali. Injorimi edhe injoranca nuk jene njëjt agjëb. Injorimi si mos përfilje nuk është bashk krejti njëjt me injorancën që i bie pa dituri. Përveç nëse, pali ka doshur të që ministrat janë edhe të padishëm, përveç janë mos përfils. Tem për tjera minuta kjo. Mirë po, margaritari i radhës nga zëtri Lekaj nuk e shmangë problemin kryesor të këti kuvendi pa aftësin, ose që shithojnë për dhe i kufirit impotencën. Në vitin 2023, kuvendi ka miratuar vetëm 25% të agendës legislative.
Ndërsa 22 projektligjet miratuara kanë qenë pjesë e agendave legislative 2022-tës dhe 2021-tës. Pra ka projektligjet që janë zvarrit për muaj e vite në përkuvend edhe nuk janë miratuar. Në vitin e kaluar, bilanci vjetori mungesave në gju numrash qartësën konkretisht që në se cilin seancë 23% e deputetve kanë mungu, apo shprehur në numra 1586 herë kanë mungu deputet në vitin 2023. Në 2024-tën për 6 muaj situata është pak ma keq. Si pas raportit KDI-s, vetëm në sesionin e parë të 2024-tës deputet kanë mungu 525 herë. 525 mungesa, apo mesatarisht për çdo seancë ka mungu 24% e deputetve. Tash këtë vit, si pas KDI-s, në gjithsej 13 javë pune nuk janë organizu seancë afare. Përmbushja agendës legislative është 28% në 6 muajt e parë të këti viti, që është e dhanë këtë. Dhe di shka do të thëni, numrin matë matë mungesave e ka lista serbe. Edhe me që ata nuk vinë në kuvend gati. Kur, në anën tjetër opozita shpesh tërhiqe taktikisht nga kuvendi, edhe vetëvendosja mbetet vetëm. Mund të thëni po ashtu që janë miratuar pak ligje, ama ato kanë qenë transishme edhe të vlefshme ju. Këta përfaqësues të popullit kanë miratuar ligje që e shkelin kushtetutën, ligji për masat e përkohshme, për çmime tavan që i kemi thonë, ligji për këshillin prokurorial, ligji për zyrtar publik, ligji për paga, ligji për byron për konfiskimin e pasurisë pa justifikueshme, janë miratuar në shkelje me kushtetutën. Për më tepër, me lehtësi thonë që ka sot dush ligje që janë në zbatim e që janë në kundërshtim me kushtetutën, mirë po me që nuk i ka kontestuar askush, në rregull jemi vazhdojmë. Shkelja kushtetutës mund tjetë pasoj e veç dy gjërave, injorancës ose injorimit. Pra ose deputetet nuk i din gjërat elementare edhe rendin kushtetus, ose injorojnë demokracin edhe tentojnë të vendosin sistem hibridit. Me ju thonë drejtën se di cila është ma e keqe. Por, e di që me dalin pun nuk janë ka dalin, kur dalin e shkelin kushtetutën, edhe rogat i marrin me regull. Kjo është e sigurt. Tash mund të thoni që fajet për këtë puni kanë të gjithë sepse s'ka konsenzus, s'ka marveshje pozit-opozit për qështje vitale, qërë mos marveshje ka që njerëzit. Lutem policia brenda kuvendit. Mos marveshje s'ka në kuvend, a dini ku ka, ka në gjykata. Kujtojmë që gjykata e Prishtinës ka aprovu marveshjen për ndërmjetësim për përleshjen fizike, që kishtë ndodhë me kurken korrekt të vitit të kaluar në kuvendin e Kosovës, nërmjet disa zyrtarëve të qeverisë dhe disa deputetëve të PDK-së, dhe mbi bazën e këti vendimi, akuza e prokurorisë për Besnik Bislimin, për Mërgim Ljushtakun, Bekim Haxhiun edhe Hajdar Beqën, është hedhur poshtë. Të merëm i vesh diçka. Maherët, kuvendi i Kosovës ka qenë i sulmuar me molotove, me zolja, ka qenë vend ku është hedhë gaz lëcjelës, vazhdimisht ka qenë vend ku janë recitu vjershat shkollës fillore, janë bajt fjalime, linquse, edhe fjalime palidhe e dorën zemër, s'ka njës degradimi me këtë legislatur. Kjo është e sigur, të poshtë zënë e ka marë pas zgjedhjeve 2014-ës për shumë arsye. Ndryshimi i ligjit për zgjedhje mund të ndryshoj edhe përbërjen edhe dinamiken e punës e kuvendit. Mirë po.